Back in Boy. Back in Boeing. Back in Boeing. Po troket dera, po troket. Nuk është një njeri kështu do si do, është një njeri që është aaa, nuk futet jo. O, që të thonë, ka shumë shumë energji. Akademi Arteve, që të thonë, sa do. Në kaj që mjusafqir, sa po në asimu i për dit, s'pe dalim do të me raki, me karamele, me... Ndjeri ato amareta që e mila. Ato amareta që kemi më qefa ty të rafipo. Oqima, oqima. Dëgjo dhe me këtë është dhe jina dakord me mua, mund të ke lënë këta rakin. Po si ka lënë rakia? Rakia s'lë njëri. Kështu që kush do të prezantoj? Prezantoj unë, ti, ai ajo. Prezantoj unë. 1 2 3. Oriana Sama! Ja vetëm kështu mund të prezantohesh ti. Ora, sa çet. Ku je më Lale? Mos më lë Lale. Do çajm tash. Ori, how much bet? Jam në fund të botës jam. Në fund të botës nuk jam. Mirë, si jeni ju? Po, më ne, afër. Ori. Jo, e kisha në fund të botës, larg asaj shpirtërore. E bëj qartë, qartë. Sepse ajo, ajo do gjithkohë të jetë këtu me ne, gjithkohë në Shqipërinë, Tiranë. Jo, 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 jo. Jo, se ti nuk i shefti çfarë poston ajo gjithkohë se sa i mungojnë të gjitha vendet e Shqipërisë. Sidomos, dërmiu! Lërmiu, Lale, na mungon të gjithëve. Dërmiu, na mungon dhe ne që jemi në Shqipëri. Jo, ma atyre, jo, ma atyre që jemi jashtë. Ori, ti dhe shme u bërë vite që jeton jashtë? Jo, dhe ashtë vite, po, do më thënë, harrohet robi shpejt. Sa u bënë dhe një që po jeton në Italinë? Unë në shtator, bëj 3 vite që kam ikur nga Shqipëria. Duket një jetë. Ike... Pa pritur e papandyer. Papandyer fare. Ike sigurisht për arsye familjare dhe me pretendimin që vetë është një jetë tjetër. Rast të dashuri. Rast të dashuri. Aman. Ato na i marrin mend të gjitha. Dhe tashmë ti je martato dhe ka një dhe një fëmijë ato, ka një çon. Po ka shpirt të shpirt. Ka një çon mistret. Ka shpirt të shpirt. Dy javë para martesës, bulova që isha 7 zan surprizë. Opa. Asa bukur. Dhe është pikë ai momenti kur gjithë mendojnë që po martohesh se je 7 zan, në fakt jo. Ti je 2 javë para martesës, bulon ti 7 zan. Si të ka pranuar Vjerra, ka thënë çu që kemi nusën 7 zan. Ëh, tërësme. Jo, si shkoi me ne, u lumturuan shumë të gjithë madje, donin që ta anullonin dasmën se nga që po, nga që muajt e parë 7 zanis janë delikate dhe kërcimet, lodhja. Edhe sidomos kërcimet që bën Ori një herë. Po, kanë dhe unë e thash pa me rak, se unë s'do kërcej fare, ju thash. Se ti. Gjë që nuk ndodhi, gjë që nuk ndodhi. Ndërko, Ori mas 3 sekondave ishte mbi banak. Po, kemi kërcyre edhe mbi tavolinën e qiste. Bukur. Dhe që bëhet, thashme, me jetën ti ke vazhduar jetën të ndëndej, po besoj dhe uroj që të mos e kesh lënë në profesionin, sepse që t'jam qik background, Ori në fakt në Shqipëri ka qënë aktore. Ka qënë shumë regjizore, vazhdo t'jete fansme. Ka qënë aktore. Ke mërë për regji, po, dhe pra ke vazhduar profesionin si aktore dhe si regjizore, ke qënë dhe tek dhe në TV, edhe tek Portokalia, edhe tek Alpazari, nëse zgaboj. Pa, pa. Dhe pasaj dashuria. Vetëm ti. Sa më mend. Vetëm të TV Tiranës. Pasaj ti mori mend dashuria dhe vajte ande nga vajte. Emigroi. Emigrova po. Tashmë je në Bologna. Bologna. Po. Jam në Bologna, po. Praktikisht nuk merrem me asgjë sepse ju thash sa erdhi shtatzania pa. Bam bam, njëra nga tjetrës normale. Pastaj lindja e çunit, që është shumë e vështirë edhe për te faktit që është shumë e bukur ndjesia edhe dashuria për fëmijën, por është shumë e vështirë gjë për cilën nuk flet askush derisa ti e provon vetë. Domethënë komplet ndryshimi i jetës, të bërit nën ka një proces shumë të madh fizik edhe psikologjikisht për cilin s'flet askush. Dhe madje kur ti hasësh me vështirësinë, ndjerë si dështake. Se thua si ka mundësi që gjithmonë është kaq bukur dhe ndodh kjo realisht. Tani çunë shumë i vogël. Pa. Dhe akoma nuk kam mundur të merrem me asgjë. Aktualisht jam studente për master në Universitetin e Bolonjës për regji, televizion, multimedia e të tjera. E të tjera, të tjera, bukur. Që në fakt ishte si një sfidë
ajo ideja që mund ta fitoj apo jo, sepse konkursi ishte shumë i vështirë, plus kur unë bëra konkursin, çuni ishte vetëm 3 muaj, që ishte shumë e vështirë të përqendrohesh të studioje. Megjithatë unë arrita ta fitoja, që nuk mendoja se do fitoja. Por nuk është se jam shumë entuziaste, me thënë të drejtën, dhe nuk e di si do shkoj deri në fund, se do ta përfundoj apo jo, sepse përveç kohës fizike, që kur jenë në ndryshon, përveç pagesës, që është relativisht jo e ullët, pagesa e vitit shkollor, taksa, arsye vetme pse une e doja shumë këtë master, ishte që të mund të më integronte dhe të gjeja, të kryoja një rreth shoqëror, apo të mund të gjeja një punë afërsisht në të njëjtë atyra, se s'po them regjizore. Po ndërkohë po shikoj dhe kam njohur shumë njerëz që jo vetëm kanë mbaruar masterin, por janë rritur këtu, dhe nuk pak a shumë funksionon si në Shqipëri. Nuk është se shkolla ta ta mundson shumë të gjë. Gjithsesi asnjëherë nuk i dihet, nuk i dihet sigurisht. Po fati është gjithmonë. Ti mund të jesh edhe kamarier edhe të vjen ai regjisor amerikan. Dakord, aty të vjen Sorrentino një ditë dhe të thotë do vish ta bëjmë një film bashk. Ti e thosh jo, jo se kam djalin, do të thosh ti. Jeroz duks. Ja plus burrin. Besoj se ja ke çuar atë CV-n tënde çka ke bërë ti në Shqipëri, ha? E kanë parë ata apo? Shiko, se është shumë kush ata? Ata të shkollës. Ata nuk e kanë. Nuk është. Nuk e kanë interesuar shumë se janë marrë me gjëra të tjera, janë marrë me aftësitë. Kështu që, jo, nuk ka rëndësi fare si vija atje, atje ka rëndësi konkurs të ti, dhe në fakt, gjërat funksionojnë ndryshe, sepse funksionon shkolla me kredite, dhe nuk është ajo që ne jemi mësuar që është një kurs, një klasë, që prodhon, bashkëpunon, diskuton, jo, atje në çdo mësim ti shikon njerëz të rinj, që nuk është se i ke parë, që mund mos kenë lidhje me degën tënde, por kanë zgjedhur ato mësimi, sepse ka kredite më shumë, dhe ti thua, po një sekondë, se për që të bëj këtëse. Ore, po këto ditët e karantinimit si po i përballon në shtëpi me çunin 24 orë. Jam akoma me tupuar. Me burrin 24 orë. Po. Javën e parë do të them flisa gjithkohës me një mashkull, non stop i cili më thoshte jam burri yt. Si, dhe tani mirë, është gjithmonë zgjemi në mëngjes pajtohemi ndarë. Normale. Mirë. Çuni ka pasur pak të vështirë, sepse normalisht është i vogël, nuk e shpjegoj dot, është shumë i vogël për ta kuptuar që s'mund të dalim. Megjithatë, po ja dalim. Kur të dalim, do jemi të dalur më. Po, mbi të gjitha. Mirë, se ne do të shikojmë në fakt edhe një pjesë të aktiviteteve jashtëshkollore që tashmë zhvillohen brenda shtëpisë. Familja tash se mbiemën se kemë çama tash apo kemë. Jo, unë kam çama deri te. Pra se babio dy gota ka. Ashtu. Po. Për të parë se si se cilat janë disa alternativat që mund të zhvillosh, është problemi i madh migose me kalamajt në shtëpi, si ta bëjmë që të. Përveç se na duhen kështu postime, na duhen postime pozitive, për shembull siç bën Ori, pa çka gjithë dhimbje së madhe, ato shkaktojnë shumë qeshura. Dhe së fundmi, na duhet edhe një këndvështrim, një dy gjëra pozitive për situatën itali. Urojmë që të jenë duke ndryshuar gjërat, urojmë që të jetë duke u parë ndonjë gjë pozitivisht, të paktën. Në fakt gjërat nuk është, me thënë të drejtën, dhe po flas shumë sinqerisht, nuk janë aq frikshëm apo rënd sa transmetohet në mediat shqiptare. Të paktën në Polonja situata është shumë e qetë, sigurisht është frika edhe të gjithë tregojnë të kujdesshëm, janë marrë masat, janë mbyllur gjërat si kudo, por nuk ka orare si në Shqipëri dhe nuk ke nevojë për leje nëse ke nevojë që të dalësh, nuk po vdes askush në rrugë, nëse shkon në spital të, jo, e them sinqerisht sepse shikoj shumë panik, sidomos te prindërit që kanë gjithë familjen këtej, po te kushdo që ka dikë të dashur në distancë, sepse kam dëgjuar që po të kesh një problem të shkosh në spital, nuk pranojnë në spital, apo po të marrësh mjekun e familjes nuk përgjigjet, gjitha këto nuk janë të vërteta. Dhe nuk është gjendja, nëse gjendja do ishte kaq e agravuar, a do kishit mundësi të shikoni gjithë ato video komike që vijnë nga jugu i Italisë, si me video humoristike apo me skena që kërcejnë në balkon, që këndojnë në balkon. Në vërtetë. Normalisht nuk do ishte kjo atmosferë. Unë di që
Situata është pak sa më agravuar në Lombardi, që është zona e Milanos, mm-hmm. konkretisht në Bergamo, por informacionet jepen gjysmake ose devijohen dhe për këtë shkak edhe keq kuptohen. Mm-hmm. Në Bergamo është një qytet me keqardhje, them, po është një qytet që është vetëm qytet të moshuarish. Qytez, më saktë, që ka shumë të moshuar. Dhe për këtë arsye, edhe numri i është më i lartë sigurisht. I të humburve është më i lartë, po. Tashi kjo është edhe java që të paktën shpresohet që të ketë një reagim sepse do të jetë edhe ndryshime. Për shembull, po, dje është bërë një ndryshim për sot që nga sot të gjithë mund të nxjerrin fëmijët një orë për jashtë. Ah, okay, ja u filluar ato. Ja kanë filluar të jenë dhe lehtësirat. Po, po se u bë një diskutim shumë i madh sepse lejonin të nxjerreshin qend. Dhe nuk lejon. Po, shumë e çuditshme, i duan shumë qend. Ktu edhe në një fëmijë. Po, po, meme më e bukur italiane ka qenë kur i mbyllët shkolla, pse si mbyllët edhe fëmijët brenda? Se u çmend prindrit, u çmend. Ori, ne të përshëndesim, dhe të përqapusim. Na ka marrë shumë mall, na ka marrë shumë mall, mezi po presim të vish tani. Tashi sa të lirohen. Jo, mëse. Një sekond. Se Shqipërinë kemi mi kënaq. Shkojmë ne andemi? Ose. Po ashtu pra e lëmë që do vinim ti bënim pushimet në Itali. Jo, jo, se tashi të gjithë kanë nevojë për investim. Të gjithë kanë. Po vinë andemi mirë se është më lirë atë. Kështu e bëjmë. Për Lërmi Lale. Direkt. Oro, faleminderit që ishe me ne. Ne turojmë t'ia kalosh sa më bukur këtë ditë. Edhe neve, edhe ne shumë. Na e puç djalin, se burrin e puth vetë, kundet tuaj ato. Po laj duart bashkë me burrin dark e di veti. Edhe ngjeshën. Ndërkohë që ne do ndjekim një video tashmë nga Dorit, nga familja e Orit dhe se si e kalojnë ditët e tyre dhe pas pak kalojnë muzikë dhe do rikthehemi sigurisht në Boeing 104.6.